është ndoshta një nga sallat më modeste në krahasim me ambientet gjigande të Muzeut Historik Kombëtar, por është mjaft e këndshme. Është salla më e re ndërtuar brenda ambienteve të këtij muzeu, e cila është përuruar sot në praninë e mjaft të ftuarve. Titullohet Lasgush Poradeci në kujtim të poetit të madh shqiptar dhe mendohet të përdoret për ekspozita të ndryshme që mund të çelen në të ardhmen. Nevoja për të shtuar hapësirat ekspozuese na çoi në krijimin e sallonit që kemi quajtur me emrin e Lasgush Poradecit, I cili nuk është vetëm një lirik I pashëmbullt I letrave shqipe, po dhe një njeri I cili ka qenë diplomuar për pikturë dhe ka dhe një trashëgimi pikturike. Ne do hapim së shpejti një ekspozitë Lasgush Poradecit. Financimi për ngritjen e kësaj salle është tepër modest dhe kjo I ka bërë drejtuesit e muzeut të mendojnë për krijimin edhe të sallave të tjera të ngjashme me të për të ardhmen. Ato mendohet të shfrytëzohen për të ekspozuar objekte të ralla që ruhen në fondin e muzeut. Ndërkëto është edhe fondi I ikonave I cili përmban rreth 700 të tilla dhe që ka një vlerë tepër të rrallë. Por nuk mungojnë edhe mjaft piktura që disponohen në këtë fond, një pjesë e vogël e të cilave është ekspozuar sot edhe në sallën e re Lasgush Poradeci.